Emektonu radaps tupėjas, protė familija Eleizai, protė arsintori Halil Eleizai, į cilį mėratme mėdra, mė kultivyminė mėdra, edhe gjithsej ko, sa ori? 20 ori. 20 ori. Falimderit shumë për mikë pritjen. Mirë se keni orë, falimderit për juve. Atëherë, tregom paka shumë për qysh ka shku Vera, si vjetë të jo fermar këto? Të në drejtën, Vera ka shku shumë në zetë. Po, po të pjesa e bujtësis? Të pjesa e bujtësis, dhe më thonë me mjetra, dhe më thonë mjetëm vetëm nga viti kaluar, jo ma herët. Okej. Okay. Dhe sa të këtë kom fitu një përvojnë nga viti kaluar, me gjithë të kemi mështetë të agronom, që të najavin ozimit e nevojshme se si duhet përnohen. Pa. Tregom për fillimet e tua, pse ke vendosë më marrë me mjedra dhe me bujtësi? Cila ka qenë ajo idea? Tu e pas parasysh profesionin që e ki? O të tëmë drejten, me një rogë më simdonë, si të sikur më s'kishe dhe punë tjera, sigurisht që dhe të kësha rritë që asë fëmi të shkollaj. Dhe ndër punë të tjera ka qenë edhe mjedra cila ka fillu veç vjetë, dhe kemi morë për një si donacion për mes komunës, pra kemi një pigë mbëlluse këtu në fshat, dhe i përmjeri është i koordinatori një të tjerve, dhe e pranum si ofertë, edhe fillu me mbjellën vitin e kaluar, dhe më thoni mbjellën matë pjesën dhëtari, po. Dhe edhe vitin e kaluar dhe më thoni ka qenë koha shumë në zetë. A ka pasë rëndiman të mirë, apo? Mirë, dhe më thoni kemi qenë shumë knasën edhe vitin e kaluar. Po. Edhe pse smimi ka qenë shumë e vogël se këtë vitë, po fatë këtësisht koha shumë në zetë. Dhe më thonë... Mësej që juve ju ka prekë ma shumë kjo... Sigurisht që po. Koha të... Sigurisht që po. Ka nashta ka dëmtu pak, në banë rritjen e tynev... Më tomë drejten i ka dëmtu dhe i ka ndalë, po fatë mirësisht na jetëm këtu në radhacë të drini bardhë, edhe mendimin e drinit bardhë, në nësë sistemi në ujtje që kemi pasë shumë nivel, sepse është me ramjet lirë, në më thonë me vi ujtëse, dhe me sistemin pik-pik, dhe më thonë jemi kujdes që të mos jenë asë njëherë, mos të ndinë nevojë në ujtë, dhe se që përshjetë veç... Po, kanë fillu... Kanë jetës mirë. Po. Vështërsit që i ke pas, nështë ta një horit e para që është dasht me marë për mjedran? Duke qenë se kemi qenë fillestarë, në po. Fillim e di që... për pak kanë pas me më shku dëmsh për shkak të ujtë. Edhe i kam thirr kolegët e mi, a keni edhe ju këtë problem me fletën, a keni këtë problem kështu? Oh. Dhe në ndërkohë, erdhi ky koordinatori, Nehat Barektari, domthonjë që e ka pikën grumbulluese, dhe ai tha 100% është për ujë. Unë isha kam gol se nuk është për ujë, se i kisha vadit para 3 ditë. Pa e ditë se duhet çdo ditë. Ah, okay. Atëherë ai bisedoi edhe me kryetarin e shoqatës së mjetës Kosovë, kujtim Lepajën. Dhe ai përmes fotografisë tha ujë dojnë ujë. Edhe për 4 ditë, dhe më thonë për 4 ditë rrështë që u jitën, absolutisht me njëherë u po ngritja t'yne, dhe tash një farë forme e kam su dhe vetë. Kur e së lëmën dhe një smunjë së diska, po fatë mirësisht në të dy fermat e mija, nuk ka pas asë njëherë në nevoj për në intervenim, dhe më thonë qoftë marimau ose një smunjë që fare do. Vetë më shqime, edhe dhe më thonë janë 100% bio. Po, këtë pjesën këto e ke krejt, dhe më thonë, është e jotja, apo është dashtë me marrë me qëra, se jo, qëka? Jo, është e imi, ja, kam të shëgjim nga babaj. Po, edhe sa so ka qenë është e fështirë me fillu nga zarë, të pjesa e butësis? Duke, si po, që paske, duke po teritorin që është shumë po. Shpat, po, e kom pas problem se është dashtë spori me mjetë, me teknikë të rëndë, me rafshu, pasaj me plehru e me përzije, po. Materiali si materiale dhe fidonet kanë orë nga me financim nga komune e 5, pjesa e parë, ndërsa pjesa e 2 nga Karitasi Zitran. Nërsa punë e këtë tjera të kuptuat makineria, këto jenë gjithat të mjetë. Ndiman dikosh tash këto, familja besoj, ose a ka nevoj për fuqi punëtore në shtanë sezon? Po, deri tash ju, me 10-tari, 20-tari, më thonë kom arrit me familje. Pa. Në më thonë, për gjithës kryesor dhe punëtore të kryesor, jemur edhe shoqja, e fëmija edhe pse punojnë, kohën e lirë kur kanë mundësi, pse jo edhe ta ndihmojnë shumë. Cilat nështë a kanë qenë ato reagimet edhe përshtypjet e para kër ju ke thonë familjes që po fillaj me mjedra më marë? Nuk e kanë pas informacionin asë për minë, asë për keshë. Në më thonë, në fillim, nuk e ti me që është bëhet e... Një vërit. Po, edhe këtë tokë ne kemi mbjellë me patate, me domate, me si në fshatë, më thonë. Edhe tash në tash dojmë i falë, një dy vjetë dojmë i falë, ato dojmë e provu me mjedrë.
Ja, ka të rikë është ta? Në fillim nuk e kanë pas knatësin asë njëni për i tyne. Mirë po në zakonisht i marrë me të mirë. Po. Edhe ju thëmë përshkoj vete, kur shkojnë e vete ata vinë njëni mas tjetë për mrapan edhe mirësht. Po ja ka vlejt edhe të thëmë drejten edhe për qëtësim. Dhe më thonë kur e shenë që paritit mirë, po e cë mirë, përshkon puna mirë, nuk ishtin shumë metë edhe të fitimi. Po. E kur dele fitimi maj mirë, ajo është ku me morë. Është edhe maj mirë. Për krahje prej ministrisë ke pas? Jo, prej ministrisë, dhe i tash jo. Jo, ke nevoj për diçka ose kan, me armët vizitë? Kanë orët, po, kanë orën vizitë, po. Kanë pa punën edhe kanë premtu që kanë me pas parasysh, po, me organizu një formë për shambull të subvencionimit për kilogram, apo më borët si bisedojnë tash edhe me këta qëtësotës. Po, mirë, mirë, në regullë është. Sa është e vështirë tash edhe të pas parasysh profesionin? Do më thanë, para dite je mësus edhe mas dite vjen këto në punë. Po tash e... Sa ka qenë e vështirë është edhe me ushkëput pak prej... Zakonisht, zakonisht puna më e madhe aty në bëhet në mëngjes herët ose në mbrëmje vonë. Po. Domthon në mes ditës zakonisht nuk i prekin. Domthon kohën e shkollës e kam komplet lirë. Edhe krejt mas ditën, domthon vetëm mas ditën. Po. Edhe vjela kur bëhet, bëhet kryesisht mas dite. Se në diell nuk e dojnë. Sa mendon që në shtat qytetarët janë të informuar për mjedrën që me konsumu dhe sa është e shëndetshme? Sa më drejtën, unë nuk kam qenë për veti informuar pasojse fare. Dhe ne i kemi konsumu bërënice, mjedrë, drejëzë, bjeshkve, sepse i kemi bjesht ofër. Dhe, kur kemi fillu në fillim, as vetë nuk e kom ditë se sa janë shëndershme, sa janë të mira. Edhe kom pas informacionin se në Kosovë shumë pak konsumuat. Po, e vërtet. Po, tash prej vitit në vitëm, nga vit i kaluar, që vitin e kaluar, për shamu nga vendorët shumë pak kom morë. Nën, të pak të të kanë ardhë, ma te përveç me safirë, kër në kom shërby. Kurse këtë vit kom pas domthon kërkesë mjaft shumë edhe nga qytetarët e lirë. 5 kg, 10 kg. A mendon se çmimet janë të arsyeshme kur i shat kështu me kilogram? Po tash atë në pikën grumbulluese ne e dorëzojmë me 2 euro. Unë mendoj që është çmim i arsyeshëm. Po, ka nevojë diçka për rritje ose po, sa më shtrejt. Kan diçka më shumë. Sa më shtrejt është më mirë, po kënaqem njëherë me 2 euro, të shpresojmë që shkojë edhe më lart. Çka mendon të ardhmen me ndryshu apo me rrit anteplatacionin? Po në kom planifiku, të më drejtën tash janë fëmijat që nuk janë këtu. Unë honë vajza punën, është e martuar, djali po ashtu punën. Po. Djali vogël është studime në vitin e 5 në arkitekturë, edhe ajo është edhe 3-4 muaj dhe del sigurisht në detyrë vetë. E kom rezervu këtë punë për mua dhe shoqen, më s'më bo nervoz shumë, njone në rendit që të i knej. Po që ka mendon edhe nështë apërtrit që nuk e dojnë bujtësin? Për të rritur në kësha pas në sugjerim jo për bujtësin, për në përgjithësi duhet të ndërtojnë qëllimet e jetës, qka dojnë jetë ata. Kër e ke qëllime për parën, atëherë ti veç e realizën një plan, përgatit një plan. Atëherë duhet ti e shkëm gullës në kërkesën tonë edhe të vazhdosh në ka qëllim që nuk arrihet. Vetëm dënë për kushtim edhe dënë punë, dënë se rezultet. Po, unë të tregove që fëmi tash kanë tjera angazhime, kanë studiu këtë tjetër qka, po dhe të njëjtë në kohë je mësus, po prapë je të umarë me bujtësi. Kjo është edhe ma e mirë, kjo është edhe ma e mirë, e vrasim kohën ma letë. Dhe më thonë, dhej në ora një, zakonisht jemi në mësim, që të dy, pas taj gradualisht këthejmë, të thonë drejten për me mojtë në këtë gjendje, po. Për mishten duhet gjithë ditë jesh i praniqëm këtu. Po, edhe ne kemi bërë përpjekje, do të thonë mja ofru kushtet që i dën mjedra. Edhe deri tash jemi shumë kënaqur, do të thonë, ka recërinë e mirë. Këto ditë të fundit ky shi edhe kjo, edhe një natë që ka fryera i ka rrezuar një pjesë bukur mirë. Na ka friksu pak, po po shpresojmë që tash do të jenë edhe ditë mira që spaku këtë produkt që po shihet. Tash vëzhgojmë. Po, është më e vonshme, do të thonë është mjedër, çfarë lloji? Kjo mjedër është delniva dhe kjo është miell në fund majit, fillim qershorit. Do të thonë është shumë e ri. Kjo është edhe arsye pse po bin prej here, po janë më të buta, nuk kanë ndërtuar stapende. Ndërsa ato që janë vitet kaluar, domethënë ato kanë qëndruar mjaft mirë. Domethënë kemi kalu pa asnjë problem me to. Edhe kur ka pas se rreziku më i madh te to ishte era kur fryn era. Po. Domethënë i dëmton shumë po. Po, a ka pas ndonjë intervencë nëse domethënë dëmtohet diçka me komuna me të ndihmuar apo jo? Nuk jam provu deri tash, nuk e di. Deri tash nuk e di. E di që e kemë përkrajnë mirë për komunës, për lejtorisë bujtësisë, kanë arë dhe kanë vizitu disa herë, edhe në kanë përësit që në qofë se ka në problem të shka me të mitërgu ata agronom të tyne.
Kur të vjen këto dhe nis ditën, domethënë mas punës që punon në shkollë, çysh ndihesh? Shkoj edhe për shaj. Në shkollë e kam lodh kryt. Këtu e përshaj kryt, e lehoj pak trupin edhe gjumin e bëjshon mirë. Se që tash kjo është zona e vjeljes, këtu vetëm për atë dërisa të rritën dhe marrin këtë ngjyrën që dohet dhe normal për vjelje. Po, në sezona tjera që dohet mu përkushtu në është ta ma shumë, me u kujdes ma shumë. Po të këtu e kanë periudën prej të mujtë maj që fillojnë me dalë, dhe më thonë atëherë dohet me pas kujdes me po plerimin, me ko, largimin e barishtave. Në qovë se dalin shumë shpesh, dhe të mikrasit milion sasin që tjerë me ndën që ajo mundet me përbalu me rritë, edhe pas tajtë më pas kujdes kur rritën mi vendosë edhe këta lastarë që më së muthy. Pak edhe Maraku është me majtë gjithë mund, me majtë stazën e mirë, mësë me amarë rëshimin në barishtat. Punë ka, po nuk është asje fështirë sa me ndohet, vetëm se është e përdiqme. Është e përdiqme, se për ndryshe punë kanë. Po, besoj që në fund, kur dalë, dhe më thanë, rezultati mirë, ndihesh i lumtur edhe me çmimet që i shatë. Sigurisht se këto e kanë një të mirë që sa ma shumë që i vjelë, asë ma shumë dalin tjerat. Dhe më thanë, vilen gjithë ditë, bile me njerën e bera një humor. Kur erë, tha, shumë rejështa, unë thashë, bona, pare, delë të rejështi tjetër farë. Në kuftimi që se cilin që ti e vjelë, është mos, është sasi. Edhe ajo ta shkur dhe përnohet në fund mërom, na i dërzojmë piken të përnuse dhe i morën vetëm letrat sa kilogram dërzova. Edhe sigurisht që në fund mërom, kemi me arritë me nëzirë një përshim të mira një diska. Unë të palenderoj shumë që i ndave këto me ne edhe shpresoj që kemi arritë numrin në të ardhmen edhe kanë me urritë kështë qysh po doken sa mirë. Faleminderit, unë edhe një herë i kësha këshilu të rinjtë që nuk po them që duhet pa tjetër mjedra ose një diska, po si dhe mos në përfshatra, tash thëm drejten, këtë tokë edhe këtë vend, dikur ka pas rendimentet lartë edhe të rrushit, edhe të pemve, të mollëve, darve, në mëhon është i plëtsën këto kushte. Po, gjithë tokë është e përshtatshme dhe... është e jashtëzakonshme, për pemve dhe për ime. Po këtu fatë këtë cishë pjesa me e mollët, është kanë po ikin jashtë. Edhe një mos e mollët tokë, po përstuji se kanë mjetë gjerrina. Me sa e di unë, me sa e shohë ose për e marrë shemën në vetanak. Në qovë se unë kom arrit me një rogë mësim dhonë, si të spari. Pastaj më vonë është punësu dhe shoqja. Po një herë në fillim i kom pasë dy plest, me një rogë mësim dhonë, se unë kom arrit, edhe me punë tjera, qovë me bujtësi, qovë me forma tjera, kom arrit me shkollu tre fëmi. Nësi ja kom ndalë unë, pëse se delë dhe dikush tjetër. E tash kjo për shambull mjetra me një zëtari, për afërsisht, dhëtë me kalu dhejtë e 4.000 euro. Dhe më thonë, javlen, pa tjetër se javlen, sepse nuk e merë gjithë kohën e ditës. Dhe më thonë, i merë pak kohën me nëses, pak kohën mbrëmje dhe prap ki kohë dhe për punë tjera.